mbyllje të ciklit emisioneve Ministrat përballë medias, Kryeministri Berisha do të jetë sonte në emisionin Opinion të gazetarit Blendi Fevziu. Ai do të përgjigjet akuzave të opozitës dhe pyetjeve për qeverinë e mandatit të dytë. Lideri historik i së majtës Fatos Nano deklaroi sot se linja zyrtare e Partisë Socialiste nuk ka të bëjë me të majtën e vërtetë, dhe se ai flet mbi zhvillimet politike edhe duke heshtur. Shqipëria dhe Kroacia do t'jenë brenda pak javësh anëtare me të drejta të plota të NATO-s. Kështu shpreh sekretari i përgjithshëm i aleancës Kefer në 10 vjetorin e anëtarësimit të Hungarisë, Çekisë e Polonisë në këtë strukturë. Kryeministri Berisha ka garantuar qytetarët shqiptar se qeveria siguron të gjithë depozitat bankare nën 25.000 euro. Në mbledhjen e qeverisë, ai tha gjithashtu se nuk do të ketë më asnjë procedurë publike që do të zgjasë mbi 40 ditë. Aloizni ka shpërndar sot lejet e legalizimit për 6.200 pasuri, kryesisht shtesa apartamentesh. Sipas kreut të kësaj agjencie për Tiranën, Agim Berisha, janë gati dosjet e 6.000 pronarëve të ardhshëm. Me mbrëma të nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në edicionin qendror të lajmeve në televizionin Kombëtar Klan. Kryeministri i vendit Blendi Berisha sonte në mbrëmje do të jetë në emisionin Opinion të gazetarit Blendi Fevziu në orën 21, ku ai do të jetë përballë gazetarëve në një panel i cili përmbyll edhe një seri mujore emisionesh Ministrat përballë medias, por jo vetëm përballë gazetarëve. Kryeministri do të përgjigjet edhe pyetjeve të ndryshme të qytetarëve që do të mbrinë e do të komunikojnë me anë të SMS-ve. Çështjet janë të shumta që nga betejat e me korrupsionin, akuzat e opozitës ndaj kryeministrit dhe kabinetit qeveritar që ai drejton, por edhe ekipi i ri me të cilin Partia Demokratike do të kërkojë një mandat të dytë qeverisës. Ndjekim kronikën për më shumë detaje të mbrëmjes së sotme. Sot në orën 21 në emisionin Opinion të gazetarit Blendi Fevziu, protagonisti i mbrëmjes do të jetë kryeministri i Shqipërisë, zoti Sali Berisha. Përballë një paneli prej 4 gazetarësh, kryeministri do t'i përgjigjet një sër pyetjesh, por gjithashtu ai do të ketë dhe pyetje direkt nga publiku. Ja disa nga temat e diskutimit të mbrëmjes së sotme. Si po qeveris mazhoranca? Cilat janë pikat më të dobta dhe më të forta të qeverisë aktuale? Beteja me korrupsionin, dështim apo sukses? Sektorët më të avancuar dhe kush mendohet se do të jetë ekipi që kryeministri do të përdorë gjatë fushatës zgjedhore. Na ndiqni sonte në Opinion, në mbyllje të serisë së emisioneve Ministrat përballë shtypit. Ndërkohë, lideri historik i së majtës, zoti Fatos Nano, duke aplikuar për dokumentat e rinj të identifikimit, ka deklaruar se linja zyrtare e Partisë Socialiste është larg nga majta e vërtetë. Megjithëse i distancuar prej kohësh nga politika aktive, ai është shprehur se flet edhe duke heshtur. Ish kryeministri Fatos Nano në një dalje publike me bashkëshorten e tij gjatë aplikimit për kartën e identitetit në njësinë bashkiake numër 10 në Tiranë, deklaroi se ai është i vërtetë siç është dhe nuk është pjesë e asnjë grupimi të majtë. Unë jam i vërtet kështu siç jam, nuk kam nevojë të fus ndonjë dorë për të përçarë akoma më të majtën. Ish lideri historik i së majtës shqiptare në këtë dalje të rrallë ka lënë të kuptohet në vlerësimin e tij se kreu i socialistëve nuk është përfaqësimi i vërtetë i së majtës. Nuk besoj se Partia Socialiste përfaqësohet nga politika e sotme zyrtare. Nano ka preferuar të përcjell mesazhe për të gjithë politikën shqiptare. Unë besoj se flas duke heshtur gjithashtu. Natyrisht nuk mund të jem pranë një politike që është në vlerësimin tim e pa kuptimshme, pavarësisht nga etiketat e reja, dhe pa fritshme, jo vetëm për shqiptarët në tërësi, por edhe për popullin e majtë në veçantë. Madje vazhdoj të mendoj se si është e mundur që politikanët e rinj nuk po kalkulojnë as interesat e karrierës së tyre personale. Fatos Nano ka vlerësuar se procesi i aplikimit për karta identiteti është i nevojshëm në plotësimin e standardeve të një vendi demokratik dhe një detyrim që çdo shtetas duhet të përmbush.
Ishin këto deklaratat e zotit Nano, lider historik I së majtës, I cili është shfaqur në publik duke aplikuar për dokumentat e rinj të identifikimit, duke bërë edhe një deklarim për herë të parë pas shumë kohësh për mënyrën se si po drejtohet Partia Socialiste. Natyrisht është një zhvillim që ja vlen të komentohet, por edhe për të mësuar më shumë lidhur me përballjen e sotme të Kryeministrit Berisha me një panel gazetarësh, por edhe me publikun. Në mbyllje të një cikli mujor Ministrat përballë shtypit kam të ftuar në studio drejtuesin e emisionit Opinion zotin Blendi Fevziu. Mirëmbrëma Fevziu. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Përgatitjet e fundit. Gjithmonë jam siklet që jam më I shkurtër se ty sa do të tentoj ta ngre karrigen. Megjithatë studiun e opinionit e ke më të madhe se të lajmeve, kështu që kompenzojnë këto gjëra. Sonte vjen kryeministri, siç e thash, përpara se të diskutojmë cili do të jetë paneli I gazetarëve dhe a ka një ndryshim të formulës për ta bërë pjesëmarrjen sa më të gjerë, një koment shkurtër lidhur me shfaqjen e liderit të së majtës, zotit Fatos Nano, dhe deklaratën e tij që flet dhe duke heshtur. Çka dashur thot me heshtjen dhe pastaj me këtë deklaratë. Kam përshtypjen që ishte një dalje e kalkuluar, do të keni parasysh që në momentin që u njoftua që ish kryeministri Nano dhe ish lideri historik I Partisë Socialiste do dilte, kishte një shqetësim, por flas në ato nivele të cilat kanë interes politikën korrente dhe ndjejnë çdo tronditje të politikës. Gjatë gjithë masditës është komentuar, Nano ka dalë pritshëm në stilin tipik të tij. Pra ka thënë diçka që shkon si mesazh atje ku duhet, por nuk ka lënë të kuptohet për pjesën më të madhe të atyre që kanë dëgjuar. Është tipike për Nano në stilin e tij. Ai sa e kam perceptuar unë, pra sa mund të perceptoj unë, kam përshtypjen që Nano ka dashur të kuptojë ose të deklarojë ose të lërë të kuptohet. Nuk e di se si mund të jem prezencat e tij të mëtejshme në publik përpara zgjedhjeve, por ka gjetur një deadline përpara fillimit të zgjedhjeve për deklaruar që ai nuk do të jetë palë në këto zgjedhje. Pra fakti që ai e diferencoi veten nga grupimet politike të shkëputura nga Partia Socialiste, që është PS e vërtet, me sa duket la një kuptim që nuk do të ketë lidhje me LSI-n, pra asnjë lidhje, gjë që ka qenë dhe deklaruar, por njëkohësisht ai krijoi një lloj distance edhe nga Partia Socialiste. Që me sa duket Nano e përdori pra këtë daljen publik për treguar që ai nuk është palë në këto zgjedhje, por nga ana tjetër la të kuptohet që nuk largohet nga politika. Këtu lind një pikpyetje shumë e madhe, nuk e di nëse mund të më lini edhe pak edhe një minutë që ta zgjeroj si ide, sepse kam menduar vazhdimisht se cili do ishte. Problemi kryesor është Nano do të jetë një person I rëndësishëm ose shumë I rëndësishëm në këto zgjedhje, nëse ai do të vendosë që të aktivizohet, pra nëse ai do të vendosë që të marrë një pozicionim të caktuar. Nano ka është ende aktiv në politikë sepse është deputet I Parlamentit shqiptar, ka ende një grupim jo të vogël, nostalgjik, është brenda Partisë Socialiste, trashëgimi socialiste që e mbështet dhe varet se çfarë vendimi do të marrë ai. Pra do ta përdor këtë kapital tim brenda Partisë Socialiste, do ta lërë në heshtje, do ta ul, do të tentoj thjesht të jetë deputet. Dhe në këtë aspekt kam përshtypjen që ka lënë disi topin në Ramës, sepse Rama duhet gjej patjetër një zgjidhje me Nanon. Pra o do ta përfshijë atë brenda listave të Partisë Socialiste si një deputet mbas një marrëveshje që mund të bëjnë në distancë, ose do tentoj ta lërë jashtë rradhave të Partisë Socialiste, duke pritur pastaj reagimin e tij, që mund të jetë ose pas një reagim, pra të vendosë të largohet, ose të jetë një reagim problematik për PS-n. Unë kam një bindje, njerëzit politik, për sa kohë nuk janë larguar ende nga politika, janë shumë të fuqishëm. Po ju sjell një shembull për treguar se çfarë është kapitali politik për një figurë politike për ta thjeshtuar më shumë. Në 2002-shin, qershor 2002-shit, kur Leka Zogu mbriti nga Afrika e Jugut në Shqipëri, pas 63 vjetësh mërgim, doren ta prisnin rreth 5000 veta. Ata 5000 entuziastë kishin dalë ta prisnin, nuk kishin aty për Leka Zogun. Ishin për faktin që 75 vjet më parë babai I tij kishte qenë drejtues I shtetit shqiptar dhe kapitali politik që Ahmet Zogu kishte siguruar 3 çerek shekullin parë, ju kthye të birit tij, pra pasardhësit tij mbas 75 vjetësh. Kishte ende nostalgjik, kam para ditë njerëz që thoshin babai im ka qenë xhandar I Zogut, unë kam ardhur sot ta përshëndes. Pra tregon që kapitali politik është I pavdekshëm, është I trashëgueshëm, ka lidhje me historinë, është I prekshëm për njerëzit, pra trashëgohet edhe një brez tjetër. Kështu që në këtë aspekt Nano është një lider shumë I fuqishëm, I takon Ramës të gjej një zgjidhje me të, që mund të jetë një zgjidhje. Unë besoj që zgjidhja s'duhet të jetë zgjidhje e ndërmjetme. Duhet të jetë një zgjidhje e prerë në raport me Nano dhe I takon Nanos marrë një pozicionim nëse ai do të jetë aktiv në politikë. Varet kalkulimet që Nano ka bërë. Unë dyshoj që Nano do të largohet nga politika, siç pretendojnë shumica e komentatorëve në shtyp që thonë ka ikur, I ka humbur. Kapitalet politike nuk humben kollaj, ato mbeten të fshehura dhe riaktivizohen në momentin që do t'i aktivizosh. Nano është një moshë shumë tre ende, shumë herët mendosh që ai mund dalë nga politika. Unë gjykoj që për të majtën, në sotashia me këndvështrimin e të majtës, Rama duhet bëjë një përpjekje të sforcuar për të gjetur një zgjidhje me Nanon. Duke kaluar ndoshta edhe handikapin që ka dhe idenë e politikës së re, edhe akuzat që janë dhënë. Domethënë kemi parasysh Nano është një nga politikanët më influent të 15 viteve në Shqipëri, së bashku me zotin Berisha që prej 1990 deri në 2005 dhe nuk mund që një kapital 15 vjeçar politik
të shkrihet gjë. Por varet Nano se do ta përdor këtë kapital. Qartë, dhe që një kapital t'jap efekt duhet hyrë në qarkullim, ashtu sikurse dhe Ramës do t'i kërkohet që të hedh poshtë murin e 2005 që është si ndarje. Me aq fraza se zoti Nano thanë televizor është pamundur, përpara kamerave është pamundur ta kuptosh. Kaj, me heshtje flas më shumë, por nuk mund të bëjmë dot. Lëvizja atje e dytë. Boll po bëhen fallxorët me sondazhet, nuk mund të bëjmë edhe për atë. Tipike e Nanos. Edhe shpreha tipike. Fevziu, sonte siç e thash vjen kryeministri, jo vetëm në mbyllje të ciklit që ti ke pasur ministrat përballë medias, por edhe në një moment të rëndësishëm, apo jo? Pak ditë në ndajnë nga samiti i prillit në cilin Shqipëria pritet të antarësohet në NATO, në 1 prill është hyrja në fuqi e marrëveshjes asocim stabilizimit, akuza që janë ndërtuar shumë fort gjatë kësaj periudhe për qeverinë shqiptare. Pra është një moment krucial dhe i rëndësishëm. Si do ta ndërtosh emisionin e sotëm dhe me gazetarin? Nuk ka ndonjë ndryshim nga formati i emisioneve, kam ruajtur të njëjtin profil dhe të njëjtin stil të ministrave për ballë shtypit, e kam zhvendosur nga e hëna te njëjtë për të dhënë më shumë kohë sepse gjithmonë kryeministri ka bën si thua bilancin e 14 kabineteve të tij, pra ndryshe nga ministrat që kanë qenë ditë hëne në një kohë prej 1 ore, 1 çerek, 1 ore 30 minutash kryesisht, kryeministri ka një kohë më të gjatë televizive, është përballë një paneli të njëjtë gazetarësh si ato që kanë qenë gjatë raporteve të ministrave, është drejtori i informacionit televizionit klan zoti Andi Bejtja, është kryeredaktori i gazetës Panorama zoti Robert Rakiplar, është një komentator i njohur Lideri që është një prej gazetarëve më të vjetër në vend, është dhe Mark Marku, po ashtu një profesor i gazetarisë dhe komentator i shtypit përditshëm dhe ai. Është ky panel, thash nuk ka të veçantë, pra nuk vjen kryeministri për një ngjarje konkrete për të folur, vjen për të bërë një bilanc. Dhe këto emisione gjithmonë kanë një lloj shpërndarje sepse nuk fokusohen në një gjë, fokusohen në disa tema një herazi. Dhe që prevalojnë aktualitet. Dhe padyshim që kanë aktualitet, sepse futen edhe brenda aktualitetit, po kanë një lloj bilanci që shpeshherë varet nga pyetjet e gazetarëve dhe jo nga tema e fokusuar. Ka një po them një stil disi të ri, kam përzgjedhur nga Pardje kam shnuar në Facebook të gjithë atyre që ishin friends të dërgonin të opinionit, të dërgonin pyetjet e tyre, janë zgjedhur rreth 50 pyetje, mos gaboj, nga ato që njerëzit kanë dërguar, shumica e tyre janë nga emigrantë dhe janë shumë interesante, sepse sjellin një pjesë të realitetit shqiptar që ne nuk e prekim për ditë në Shqipëri. Do të jem pyetjet e publikut që po ashtu janë po aq interesante që do jenë në pjesën. Fillojnë që tani të shkruajnë SMS. Mund të çojnë në numrin e telefonit që afishohet vetëm SMS, që afishohet në ekran, një numri për zgjedhur, sepse duhet të kem parasysh një gjë, që vetëm një numër i përzgjedhur mund dalin në ekran, sepse kam parasysh që emisionin e ditës e njëjtë ku zoti Pango mbriti në studio papritur, pa të reagimin thoshin nuk u lexua SMS-e ime, kanë qenë 12800 mesazhe. 12800 mesazhe, ti mund të lexosh vetëm 20, nuk mundesh. 12800 mesazhe nuk mund të lexosh, duhet të rri. Është e vërtetë. Atëherë ne i themi që të nisin që tani dhe të ketë mundësi edhe stafi të bëjë përzgjedhjen e duhur. Blendi, uroj suksese. Jo normalisht janë minutat e fundit. Ishim me gazetarin Blendi Fevziu për një koment, një zhvillim të rëndësishëm, një deklaratë të liderit të së majtës, liderit historik të saj, zotit Fatos Nano, por edhe për emisionin e mbrëmjes në opinion në orën 21. Ndërkohë do të vijojmë me një tjetër garanci që ka ardhur Shqipërisë për antarësimin e Aleancën Veriaja Atlantike nga sekretari i përgjithshëm i Aleancës Abdehop Skefer, i cili në ceremoninë e 10 vjetorit të antarësimit të Hungarisë, Çekisë dhe Polonisë ka deklaruar se në prill në samitin e Strasburg-Kelit, Shqipëria dhe Kroacia do të jenë anëtare me të drejta të plota dhe vende të barabarta me të tjerat në Aleancën Veriaja Atlantike. Shqipëria dhe Kroacia do të jenë anëtare me të drejta të plota të NATO-s në samitin e muajit prill, kështu ka deklaruar sekretari i përgjithshëm i Aleancës Abdehop Skefer në Budapest, gjatë konferencës së mbajtur me rastin e 10 vjetorit të hyrjes së Hungarisë, Çekisë dhe Polonisë në NATO. In a few weeks' time, at NATO's 60th anniversary summit, në pak javë në 60 vjetorin e krijimit të NATO-s, 2 shtete të reja do të jenë pjesë e Aleancës. Them 2 sepse është shpresa ime e madhe që Shqipëria dhe Kroacia do të jenë anëtare me të drejta të plota në këtë moment të shënuar për Aleancën. E kemi bërë të qartë her pas here dhe nuk kemi dyshim se dyert e NATO-s janë të hapura për të gjitha vendet që synojnë integrimin. Gjatë konferencës së 10 vjet në NATO, Skefer tha se bloku ushtarak përballet me çështje të rëndësishme si misionin në Afganistan e marrëdhëniet me Rusinë. Me këtë të fundit marrëveshjet kanë të bëjnë me zgjerimin e NATO-s me ish republikat sovjetike, sistemin antiraketor apo çështjen e Kosovës. Deklarata e Skefer u mbështeti nga kryeministri i Hungarisë, i cili tha se vendi i tij do të mbështesë zgjerimin e NATO-s në vendet e Ballkanit. Shqipëria përmbylli brenda një kohe rekord procesin e ratifikimit të protokollit të antarësimit nga 26 vendet e Aleancës, ndërsa Kroacia do të duhet të zgjidhë mosmarrëveshjen me Sloveninë. 2 vende debatojnë që prej vitit 1991 në lidhje me kufirin për rrethgjyrit verior të Piranit, ku Slovenia që ka dalje të kufizuara në Adriatik krahasuar me Italinë dhe Kroacinë, kërkon të ketë një dalje direkte.
Shqipëria po ecën e sigurt edhe drejt integrimit në familjen europiane. Në takimin e radhës konsultativ midis Tiranës zyrtare dhe përfaqësuesve të Brukselit, ambasadori Lohan theksoi se në 1 prill hyn në fuqi marrëveshja e stabilizimit asociimit. Ndërkohë nga ana tjetër ekspertë njërë europian kanë theksuar se lëvizja e lirë e mallrave është një tjetër tregues për ecurinë pozitive të procesit në fjalë. Shqipëri Bashkimi Evropian kanë bërë një bilans të progresit të shënuar në sektor të tillë si tregtia, industria, dogana dhe tatimet. Një bilans që, sikurse tha dhe ambasadori i Komisionit Evropian në Tiranë, Helmut Lohan, do të ndihmojë vendin në ecurinë e tij të mëtejshme drejt Unionit. Gjatë takimit të grupit konsultativ Shqipëri Bashkimi Evropian, Lohan tha se në 1 prill të vitit 2009 hyn në fuqi marrëveshja asocim stabilizimit. Lëvizja e lirë e mallrave konsiderohet si një hap i mirë drejt plotësimit të standardeve. Funksionimi sa më i mirë i marrëveshjes në fusha të tilla si tregtia, industria apo doganat do të ketë sipas Lohan një impakt domethënës për të mbrojtur vendin nga kriza ekonomike që ka përfshirë mjaft vende. Ky grup pune trajton çështje të tilla që kanë të bëjnë me klimën e biznesit, zbatimin e marrëveshjes së lirë me vendet e rajonit dhe vendet e treta, zhvillimin e legjislacionit apo të kapaciteteve administrative në dogana e tatime. Të gjitha përkthehen në një bilans të progresit të shënuar nga vendi në këtë sektor, si procese që përshpejtojnë integrimin në Bashkimin Evropian. Thirrja së zyrtarëve të lartë shqiptar, por edhe të huaj që qytetarët shqiptar të aplikojnë sa më shpejt për dokumentet e identifikimit, sot u është bashkuar edhe ambasadori i Organizatës për Sigurimin dhe Bashkëpunimin Evropian në Tiranë, zoti Robert Bosch. Ky i fundit ka vlerësuar edhe përpjekjen e qeverisë shqiptare që procesin e fjalë ta shtrinë në mbar vendin. Edhe njëherë ambasadori i OSB-s në Tiranë Robert Bosch i ka bërë thirrje shqiptarëve të aplikojnë për kartat e identitetit, pasi janë një nevojë çdo qytetari. Në një konferencë përshtyp me avokatin e popullit, Bosch dha disa këshilla për qeverinë, por edhe siguroi që edhe pse e kufizuar, koha për pajisjen e qytetarëve me karta identiteti është e mjaftueshme. It's of the utmost importance of everybody to start registering. Është me rëndësi që të gjithë të aplikojnë, ashtu siç tha dhe presidenti, çdo kush të aplikojë për karta sepse nuk vlen vetëm për votim, por janë për nevoja të gjëra, për të gjithë qytetarët. Pata një takim me ministrin Shani dhe më siguroi se problemet me vonesat të cilat kanë qenë teknike dhe për shkaqe natyrore tashmë janë zgjidhur dhe do të hapen në të gjitha zyrat. Koha edhe pse është e kufizuar, ajo është e mjaftueshme. Ndoshta nuk do të pajisen të gjithë qytetarët, por pjesë dërmuese e tyre që nuk kanë pasaporta do të pajisen. Dhe tashmë koha e marrjes së një kartë identiteti nuk është më një muaj, por vetëm 2 javë. Ndaj, i bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve që të shkojnë të aplikojnë. Dobiani përmendi disa nga problemet që sipas institucionit që ai drejton, ka kompania franceze Sagem, e cila është kontraktuese me qeverinë shqiptare për kartat e identitetit. Ky fenomen u konstatua nga komunikimi me disa operatorë, të cilët na thanë se kishin porosi për të mos dhënë informacione. Ne e konsiderojmë se në rastin konkret shoqëria prodhuese po kryen një shërbim publik në emër të shtetit shqiptar. Prandaj duhet të dëshmojë një standard të lartë performance dhe transparence. Shpërndarja e kartave të identitetit ka disa kohë që ka filluar normalisht në Tiranë dhe në pjesën më të madhe të territorit të vendit. Majoranca dhe opozita sot i kanë shtuar akuzat midis tyre e lidhur me tragjedinë e Gërdecit të ndodhur një vit më parë në 15 mars. Lidhur me këtë çështje, kryeprokuroria zonja Ina Rama theksoi se shumë shpejt dosja do të shkojë në gjykatë. Thuaj se një vit nga tragjedia e Gërdecit, politika shqiptare përfshihet nga debatet e ashpra për këtë ngjarje. Kryetaria e grupit kuvendor të Partisë Socialiste, Valentina Leskaj, ka akuzuar qeverinë si të përfshirë në këtë çështje, duke shtuar se Gërdeci nuk ishte një aksident, por dëshmi e korrupsionit të pastër qeveritar. Ta njerëz nuk ishin viktimë të fatit, jo të aksidentit teknologjisë që quajtur qeveria aktuale, por të teknologjisë martute dhe të paskrupull të kastës qeverisë. Pa dyshim që historia e një kombi ka dhe një edhe fraktura, edhe aksidente të llojeve të ndryshme që mund t'i shkaktojnë natyra apo gabimi njerëzor. Por tragjedia e Gërdecit nuk ishte asnjë nga këto. Menjëherë ka reaguar dhe kryeparlamentarja Josefina Topalli, duke kundërshtuar kryetarin e grupit socialist. Pyete kryetarin tonë. Le ke ishte Deliorgji në Krezë. E para. E dyta. Se nuk janë heqë leje të ndërtimit që Deliorgji ka me disperanës të dhëna nga kryetari juaj. Sa pjesë është aty brenda? Këtë kryetari nuk e qenë për inferet me Deliorgjin. Këtë kryetarin pse? Në fret me Deliorgjin. Po, këtë kryetarin pse nuk ishte leja e ndërtimit të një lagje të të dhëna nga kryetari dhe që përsëri vazhdon punën aty. Unë
pres përgjigje publike nga kryetari juaj, është kryetari i opozitës. Ndërkohë, gjatë ditës së sotme për çështjen e Gërdecit, është prononcuar dhe kryeprokuroria e përgjithshme Ina Rama, e cila ka deklaruar se së shpejti çështja do të shkojë për shurtim në gjykatë. Nuk është shtuar ende, por jemi në përfundim të gjitha veprimet të fundit. Kështu që është çështje ditësh. Në 15 mars të vitit 2008, nga shpërthimi i punishës së demontimit të armëve në Gërdec, rreth 26 persona humbën jetën, ndërsa rreth 300 të tjerë mbetën të plagosur. Kryeministri Berisha ka garantuar të gjithë qytetarët shqiptarë se qeveria që ai drejton do të garantojë të gjithë depozitat në 25.000 euro në banka. Po sot në mbledhjen e qeverisë, kreu i ekzekutivit ka shtuar se nuk do të ketë procedura publike që zgjasin më shumë se 40 ditë pasi të aplikohet parimi i miratimit në heshtje. Qeveria vendos të garantojë depozitat bankare deri në shumën 25.000 euro. Deklarata u bë gjatë mbledhjes së ekzekutivit nga Kryeministri Berisha, i cili tha se në këtë mënyrë garantohen mbi 80% të depozitave bankare në vend. Trendi pozitiv i rritjes së kursimeve në bankat e vendit gjatë 2 muajve të fundit inkurajon qeverinë që së bashku me bankat të rrisë garancinë e plotë për kursimet gjerë në 25.000 euro. Qeveria merr përsipër në këtë mënyrë të garantojë mbi 80% të gjitha depozitave bankare. Ky është një vendim me impakt shumë pozitiv për të gjithë emigrantët të cilët vendosin apo depozitojnë në bankat e Shqipërisë paratë e tyre, duke i patur 100% të sigurta në masën gjerë 25.000 euro. Gjatë mbledhjes së qeverisë, kryeministri tha se ekzekutivi ka përmbushur kërkesat e paraplegjikëve të cilët u ngujuan për disa ditë me radhë në grev urie. Kjo qeveri u akordon atyre gratis sasinë e naftës që ju akordon deputetëve të Kuvendit Popullor. 80 litra naftë në muaj. Qeveria akordon për paketën higjieno-sanitare të tyre shumën për 120.000 lekë, kundrejt vetëm 90.000 lekë që akordonte qeveria me pashme. Personi kujdestar të gëzojë sigurimin shoqëror dhe kjo do vendoset menjëherë. Qeveria ofron për këta persona pensionin bazë minimal të qytetit. Kreu i qeverisë deklaroi edhe miratimin e fondit për kompensimin e mëtejshëm pas rillogaritjeve të dëmeve në Gërdec dhe sulmoi opozitën duke thënë se ajo nuk mund të hap fushatën elektorale me mitingje mortore. Opozita ka shpall manipulimin me të djerët, me fatkeqësinë, me të vdekurin, me mitingje mortore. Nuk mendoj se mund të hapet fushata elektorale. Kryeministri Berisha tha gjithashtu se nuk do të ketë asnjë procedurë publike mbi 40 ditë dhe u kërkoi ministrave të zbatojnë parimin. Heshtja është pranim në mënyrë që të nxiten investimet dhe të luftohet korrupsioni. Ndërkohë, Luizni sot ka shpërndar lejet e legalizimit për 6.200 objekte, kryesisht shtesa apartamentesh. Ndërkohë, kreu i kësaj agjencie për kryeqytetin e shprehur se gati janë edhe dosjet e 6.000 pronarëve të ardhshëm, të cilëve tapije do t'u jepet të dorë, por pasi të kenë bërë pagesën e tarifës së paracaktuar nga ligji. Agjencia e legalizimeve të zonave informale po vazhdon me ritme të larta shpërndarjen e certifikatave të pronësisë. Para ditën e sejntes vetëm në Tiranë u shpërndan lejet e legalizimit për gati 6.200 pasuri, kryesisht shtesa apartamentesh. Ne sot kemi përgatitur rreth 70% të ndërtimeve me leje dhe me shtesa dhe realizojmë procedurën e fundit pajisjen me dokumentacionet ose titullin e pronësisë. Vetëm në qarkun e Tiranës numërohen rreth 36% të vetë deklarimeve për legalizim. Këto janë zyrat ku dokumentacioni i mbledhur në terren digitalizohet nga stafja Luiznit. Harta kompjuterike krijuar jep informacion të detajuar e të saktë mbi çdo objekt që është futur në procesin e legalizimit. Më pas përgatiten dosje të cilat miratohet nga KRTRSH-ja, duke japur rrugën marrjes së certifikatës së pronësisë nga qytetarët. Drejtoria Luiznit për Tiranën, Agim Berisha, thotë se kanë gati afro 6.000 dosje të cilat me të kryer pagesa nga qytetarët do të hyjnë në tregun formal të pasurive të paluajtshme. Kemi hyrë në fazën ku njerëzit po marrin lejet e legalizimit, pra po bën pronar. Kemi matur në terren
mbi 45.000 ndërtime. Pra, ta imagjino se çfarë është masësh dhomë për dhomë, korridore, masësh parcela, të gjitha nga inxhinierët tanë. Janë digitalizuar mbi 70% e tyre dhe janë bërë gati për dhënje leje legalizimis një numër shumë i madh të tyre. Pra çdo ditë do të ketë dhënje lejesh legalizimi. Për ndërtimet në Tiranë, qytetarët duhet të paguajnë 400.000 lekë për 300 metra katror, ndërsa për objektet jashtë vijës së verdh, 400.000 lekë shkojnë për një sipërfaqe prej 500 metrash katror. Drejtues ta Luiznit thonë se qytetarët mund të përfitojnë edhe 20% ulje nga detyrimi monetar, nëse pagesën e kryen brenda një muaji nga marrja e njoftimit. Rikthehemi në punimet e Kuvendit të Shqipërisë, i cili ka kaluar pa votat e republikanëve, por edhe të opozitës, projektligjin për kthimin dhe kompensimin e pronave, i cili jep të drejtën 100 shoqërive tregtare me aksioner shtetin të blejnë përfundimisht tokat që u kanë dhënë në përdorim. Opozita e kundërshtoi draftin, duke thënë se ai është antikushtetues dhe klientelist. Sipas draftit, bizneset do ta blejnë tokën që kanë në përdorim me çmimet mesetare të përcaktuara nga Agjencia e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave në hartën e çmimeve. Ligji parashikon se nëse shoqërit nuk duan të blejnë tokën, atëherë ajo do të shitet në ankan dhe të ardhurat e përfituara do të përdoren për të kompensuar ish-pronarët. Sipas listës së paraqitur nga Ministri i Ekonomisë, një pjesë e mirë e këtyre bizneseve që kanë në përdorim tokë shtetërore nuk kanë aktivitet dhe ndodhen në procese gjyqësore ose likuidime sipër. Por miratimin e këtij ligji e ka kundërshtuar edhe Bashkia e Tiranës, ju ftoi të ndiqni deklaratën e nënkryetarit zotit Eduard Shalsi. Vetëm disa muaj më parë kemi qenë dëshmitar të propozimeve absurde dhe abuzive të qeverisë Berisha për disa ndryshime në ligjin e legalizimeve. Propozime të cilat hasën në kundërshti të forta parimore, pikërisht për shkak se cënonin parime themelore mbi të cilat ngrihet dhe funksionon pushteti vendor. Gjatë vizitës zyrtare në Katar, Kryeministri Berisha ka patur takime me përfaqësues të shoqatës së biznesmenëve të këtij vendi. Gjatë takimit me këta biznesmen, por edhe të tjerë nga Dubai, u shfaq interesi i madh për vendin tonë dhe potencialet e tij në fusha të ndryshme, duke u ndalur veçanërisht tek turizmi. Shqipëria u konsiderua vend tërheqës për ndërtimin e resorteve të mëdha turistike në shfrytëzimin e mineraleve. Kryeministri Berisha tha se Shqipëria është gjithnjë më shumë një vend i sigurt për investime dhe se renditet e dyta për nga reformat e ndërmarra e që po lufton me sukses korrupsionin. Një fakt që u vlerësua nga përfaqësuesit e biznesit të Katarit e Dubait. Gjatë takimit u diskutua gjerësisht për organizimin e një forumi ekonomik për bashkëpunimin në këtë fushë ku investitorët e fuqishëm të Katarit të shohin nga afër potencialet e vendit. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ka vijuar edhe sot takimet me qytetarët në zona të ndryshme të Tiranës, duke i ftuar edhe një herë të marrin pjesë në manifestimin në nderim të viktimave të tragjedisë së Gërdecit. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ka qenë sot në Allias ku ka takuar banorët, të cilëve i ka bërë thirrje të marrin pjesë në protestën që Partia Socialiste do të zhvillojë në 15 mars për Gërdecin. Kryesocialisti ka qenë i shoqëruar nga vullnetarët e Bashkimit të Ri për Ndryshim, të cilët kanë zgjedhur të bëjnë këtë fushat sensibilizuese ndryshe nga artë të tjera. Ne kemi dalë der në der për të lajmëruar për ditën e diel. Për ditën e diel gati jemi të gjithë. Në ora 6 do bëjmë një manifestim të madh për sigurinë e jetës, për punësimin kundër varfërisë, bashkuar kundër ndarjeve, se e diti. Kemi shumë probleme për të sqaruar. Faturat, pensionet, tako jemi. Veti di veta, kjo s'ka, unë me 95.000 lekë po kaloj jetën. Ditën e diel në ora 6 në Shensën e Vej do manifestojmë së bashku për të gjitha këto arsye. Gjatë takimeve që kryetari i Partisë Socialiste ka patur me banorët e Alliasit, vullnetarët kanë shpërndarë edhe flet palosje për të ndërgjegjësuar qytetarët për të manifestuar. Ndërkohë ministri i jashtëm zoti Lulzim Basha ka marrë pjesë në përvjetorin e 18 të krijimit të Partisë Demokratike për qytetin e Gramshit, nga ku ka deklaruar se qeveria Berisha nxori vendin nga lista e zeze e korrupsionit. Jemi në prag të antarësimit me të drejtat plota në Aleancën Veri Atlantike, por edhe gati për të aplikuar për statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian. Në 18 vjetorin e themelimit të Partisë Demokratike në rrethin e Gramshit, ministri i jashtëm Lulzim Basha
ka vënë theksin tek ndryshimet që kanë ndodhur në Shqipëri gjatë mandatit të qeverisë së djathtë, duke u ndalur kryesisht tek reformat integruese për parafrimin e vendit tonë me Bashkimin Evropian. Në këtë kontekst, Ministri Basha tha se qytetarët shqiptar do të mund të lëvizin pa viza në vendet e Bashkimit Evropian brenda mandatit të dytë të qeverisë. Kjo qeveri arriti në më pak se 4 vjet ta nxjerrë Shqipërinë nga listat e zeza, nga fundi i listave të zeza të korrupsionit të krimit organizuar. Ta nxjerrë nga stagnacioni duke nënshkruar marrëveshjen e stabilizim asociimit, Shqipëria është anëtare de facto e NATO-s. Por ne planifikojmë që sot të hedhim hapin tjetër. Që në mandatin e dytë të qeverisë Berisha do të jetë një arritje po aq e prekshme sa anëtarësimi në NATO, aplikimin për anëtarësim të plotë në Bashkimin Evropian, heqjen e vizave për qytetarët shqiptar brenda vitit të parë të mandatit tonë. Por ndërsa foli për arritjet, Ministri Basha tha se gjatë këtyre viteve janë bërë edhe përpjekje nga kundërshtarët politik për të zbehur arritjet dhe ndryshimin që solli kjo maxhorancë. Është dikush që sillet nëpër Shqipëri me një sfond të bukur dhe të pikturuar me ngjyra të ndezura, që në ekranet e disa televizioneve del natë për natë me xhufka të cilat mendon se i marrin mendjen njerëzve. Ky njeri flet për ndryshim, e shkruan me shkronja të mëdha. Ky njeri flet për ndryshim sikur ka ardhur në Shqipëri dje apo pardje dhe jo sikur është përgjegjës për 10 vjet. 10 vjet rresht pa asnjë shkëputje për fenomenet më të zeza që sistemi i kaluar politik i injektoi shoqërisë shqiptare. Sot na flet në emër të një ndryshimi të madh. Në emër të një ndryshimi përtej të majtës e djathtës. Aty ku qytetarët gramshiotët, si gjithë qytetarët shqiptarë dinë se çfarë ka. Boshi dhe pastaj fenomenet më të shëmtuar të kësaj shoqërie. Koluzioni i interesave, krimi organizuar, korrupsioni. Gjithashtu në Gramsh, Ministri Basha ka uruar 10 të rinj që kanë pranuar programin dhe arritjet e Partisë Demokratike, duke u bërë anëtarët më të rinj të kësaj partie në këtë qytet. Me këto takime politike do ta mbyllim edicionin qendror të lajmeve në televizionin kombëtar Klan, duke ju kujtuar alternativën tjetër të informimit, duke klikuar në tvklan.tv për të marrë informacionin korale dhe për të ndjekur 24 orë live online programacionin e ngjeshur të televizionit ton. Mbrëmja do të vijoj ju kujtoj edhe një herë me enkeldemin ju pret e kutia dhe në orën 21 mos mungoni Kryeministri Berisha në emisionin Opinion të gazetarit Blendi Fevziu përballë një paneli gazetarësh për të përmbyllur ciklin Ministrat përballë medias. Çështjet që do diskutohen do të jenë objekt edhe për ju të nderuar teleshikues duke shkruar me anë të SMS-ve. Na ndiqni, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.